Në nisjet e regjistrimeve të nxënësve në klasat e para, komuniteti rom dhe egjiptian Elbasanu kërkon institucioneve arsimore të zbatojnë rregulloren e regjistrimeve për të mos rrezikuar segregimin e shkollave. Në katër shkolla nëntëvjeçare në bashkinë Elbasanit ka një numër të konsiderueshëm të nxënësve rom dhe egjiptian. Kjo sipas këtij komuniteti ka bërë që shumica të mos i preferojë këtë shkolla. Institucionet arsimore të zbatojnë rregulloren për funksionimin e arsimit parashkollor, në mënyrë që mos shkaktojnë një shpërndarje të pabarabartë të nxënësve në shkolla. Prej 2 vitesh regjistrimet në klasat e para dhe të dhjeta bëhen online përmes platformës Yellbenia. Kjo sipas Ministrisë së Arsimit ka bërë të mundur uljen e ndjeshme të riskut për segregimin e shkollave, por për komunitetin rom dhe egjiptian sfidë gjithashtu mbetet frekuentimi i shkollës. Pritesh e që sistemi online të eliminon të ato pobarazi dhe abuzime që mund të kishin qofë nga ana prindërve për qofë nga ana shkollave. Platforma online e cila mundëson në regjistrimin në nxënësve, u lejon të gjithë shkollave që të pranojnë nxënës edhe që nuk i përkasin zonës të tyre të mbulimit. Preferencat e prindërve për disa shkolla sjellin përpasojë edhe ulje të ndjeshme të numrit të nxënësve në shkollat e tjera. Këto preferenca kanë të bëjnë kryesisht me infrastrukturën shkollore dhe stafin pedagogjik, por rregulloria përcakton regjistrimin e nxënësve në shkollën pranë vendbanimit.